Si e tham, në këtë pjesë të Studio Live do flasim për turizmin dhe për informalitetin. Kam dy të ftuar zoti Besnik Vallthi, i cili është antar i bordit të tur operatorëve të Shqipërisë. Përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje. Gjithashtu kemi dhe Fatos Çoçolin. Çoçoli, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje, faleminderit. Duan ndjekim një material që na një më mirë me temën dhe rikthehemi me debatin në studio. Bumi mas turistik që përjetoi Shqipëria këtë vit e vizantoi edhe më shumë informalitetin e lartë që ekziston në sektor. Instat raporton se vetëm në muajin gusht në strukturat akomoduese në Shqipëri janë regjistruar mbi 306.000 shtetas të huaj, nga 187.000 që ishte numri vjet. Numri netëve të qëndrimit sipas Instat ka qenë mbi 1 milion, ose mesatarisht, çdo shtetas jo rezident në Shqipëri ka kaluar 3.3 net në hotele, bujtina, resorte edhe të tjerë. Mirë po, vetëm në muajin gusht në Shqipëri kanë hyrë për pushime 1.9 milion të huaj. Pyetja që ngrihet është se ku janë akomoduar afërsisht 1.5 milion shtetas jo rezident. Operatorët e sektorit të turizmit tregojnë tre arsye se përse përballemi me këto shifra. Së pari theksohet se pjesë e shtetasve mund të jenë edhe shqiptar me pasaportë huaj, shifër që nuk saktësohet nga Instat dhe që akomodohen tek të afërmit ose shtëpitë e tyre. Së dyti, strukturat akomoduese, edhe pse janë të licencuara, nuk kanë deklaruar numrin e saktë të vizitorëve që kanë pasur. Dhe së treti, një pjesë prej tyre janë akomoduar në një sit informale. Sipas Ministrisë së Turizmit, një 28.000 struktura akomoduese që ushtrojnë aktivitetin të palicencuar e që japin dhoma, apartamente apo shtëpi me qira në Airbnb dhe në Booking. Për shkak të informalitetit të lartë që ka sektori, buxheti i shtetit nuk arrin të përfitojë aq sa realisht është xhiroja e kësaj industrie. Për të ndryshuar evazionin, qeveria po ndryshon ligjin e turizmit ku theksohet se nga dhomat e thjeshta e deri tek vilat që akomodojnë pushues përmes Airbnb dhe Booking, do të regjistrohen në qendrën kombëtare të biznesit e do të futen në sistemin e deklarimit dhe të taksimit. Mirë, kthehemi në studio, zoti Vallthi. Janë të vërteta dhe si qëndron në të vërtet problematika me informalitetin në turizëm? Informaliteti në turizëm fillon që tek shifrat. Ka informalitet në shifra. Pra nuk janë të sakta, nuk reflektojnë. Pa tjetër që nuk janë të sakta, ka informalitet ndoshta edhe në analizën tonë. Pasi të bazohesh mbi shifra të cilat kanë probleme, nuk janë shkencore, apo si mas udhëzimeve të organizatës botërore të turizmit, natyrshëm që do ketë edhe probleme. Prandaj thash, së pari njëherë ka informalitet në shifra. Së dyti, ka informalitet edhe në biznese natyrshëm, edhe bizneset vërtet janë pasqyruar me sa pash aty 306.000 jo rezidentë që kanë fjetur në njësit e akomoduse, pra që janë pasqyruar. Që çdo lloj analize natyrshëm, apo edhe duke u nisur nga faktorët të tjerë, nga koeficienti i shfrytëzimit, natyrshëm që kjo shifër do të ishte shumë më e lartë, pra e pasqyruar më saktë. Si e përcakton edhe organizatat ndërkombëtare këtë çështjen e turizmit? Shiko, me që se përmendë pak dua të ndalemi. Po, këtu bëhet fjalë tek raportimi që bëjmë ne. Ne bëjmë raportim hyrjesh në kufi. Pra, është i vetmi burim, duhet ta pranojmë. Pra, i vetmi burim. I vetmi burim dhe pa një analizë qofte dhe jo formale apo nga personalitete të Ministrisë së Turizmit, të cilët do duhet se zbën që çdo muaj duhet të paraqesin analizën e tyre, qoftë bazuar nga studime apo vrojtime të ndryshme me zgjedhje që mund të bëhen, qoftë edhe nga analiza nga viti në vit. Pra, së pari njëherë kanë probleme në shifrën totale. Për shembull, ne themi 1.9 milion turistë kanë hyrë në gusht. Sa janë tranzit? A mund të na thotë kush? Askush nuk na e thotë. Ajo shifrë aty i konsideron që të 1.9 milion kanë hyrë dhe janë akomoduar në Shqipëri. Mund të jenë 200.000, mund të jenë 300.000, mund të jenë 400.000. Edhe mund të mos jenë gjithë turistë? Mund të mos jenë. Tjetri që të vjen këtu mund të vi për një biznes, mund të vi për familje, nuk do vi për... Ka informalitet jashtëzakonshëm, ka informalitet jashtëzakonisht të lartë,
mund të ketë edhe në disa raste, në disa sektore, edhe 80% është i paregjistruar, si që janë dhomat me qera. Dhomat me qera, tek, unë për të tregoj një histori të thjesht, ndoshta edhe Niku e di, erdi kryetari i ri bashkisë Sarandës në maj, edhe dëshironte, shikonte, se gjatë këti viti, sezonit turistik i verës, sa të ardhë do të kishtë bashkia, sepse kur është e regjistruar, me një pjesë të taksave lokale. Dhe u interesua të dinte sa janë domat regjistruar në qytetin e Sarandës. Ne dim se sa është e shtrirë Sarandës të shti. I ran 2400 doma. 2400 doma nuk kishin as një lagje periferike e Sarandës. Pra, duhet kishte shumë më tepër, doma flasin mesatarisht me nga 2 shtretër, që jepesh me qira dhe që ishin të regjistruar. Pyetje, po. Shifra e vërtet duhet jetë pak të 10 herë më e madhe në Sarandë. Megjithatë, pyetje për të dy. E kam me ju zoti Vathi, pastaj edhe ty Çoçoli, po përsa kohë ligji nuk e ndalon. Atëherë përse quhet informale? Ligji s'e ndalon shiko, që të kesh një aktivitet në Booking ose Airbnb. Jo, këtu nuk bëhet nuk quhet informal se nuk është regjistruar. Nuk është raportuar, sepse të japësh me qira. Duhet të raportohet. Duhet të raportuar, duhet të regjistruar. Unë kam një apartament në Airbnb në Sarandë. Ke një apartament? Ke një apartament? Ligji për qeran ekziston, nuk është se s'ka ligje Shqipëria. Po, është detyrus? Është detyrus, në qovë se ti merë qera duhet të paguash taksë me qera. Dojtë drejtojsh gjyqit që ta kapër, sepse ligji vetë nuk e kishte. Pra ndajte po ndurinët pra, me gjyqit. Këtu nuk bëhet fjalë që informaliteti... Këtu nuk bëhet fjalë që informaliteti është tek mos regjistrimi apo pse kryejmë biznes. Të kryesh biznes është dhe të gjesh format të tilla që e gjithë ekonomia, të gjithë të jenë të angazhuar për të kryer biznes, qoftë edhe me një apartament, me shtëpi apo çardo, është normale dhe është në të mirë të ekonomisë totale të vendit. Por, nga ana tjetër, nëse mungon ajo që duhen ristrukturuar, si duhet raportuar, saktësisht jo thjesht në apartamente me qera të gjata, po të futen në apartamente për dhënje për turizëm. E pranon ligji i ri, që ende s'është miratuar, sepse është draft, është në diskutim publik, dhe shumë mirë që është në diskutim publik, si çdo lloj ligji i ri që përgatitet, por të themi që 306.000, që dihet që pse janë të regjistruar, janë të raportuar ato, për muajin gusht, gushtin që sapo lam, 306.000, ti ke 1.9 milion vizitorë të huajt, mos harrojmë, nuk janë turistë të gjithë. E tha me shumë të drejtë Niku, Pesniku, kur foli që sa ke që të vinë, vetëm të hynë në Morinë, ikin në Malë të Zi, edhe kthehen edhe përdorin vetëm për tranzit. Ose edhe në Sarandë. Dhe regjistrohen dy herë. Edhe në Sarandë. Ata që vinë, hynë brenda ditës dhe largohen. Dhe ti e ke informacionin. Apo ata që vinë në Shkodër, hynë, rinë, bëjnë vizitë të ikin. Pra, në që janë 200.000 të tilë, Arber, i bje 400.000 ty të rezistojnë turist ose vizitor duaj që nuk kanë qëndruar këne, janë tjesht transit. Po kjo në rezon shifrën e informalitetit, i bje që s'kemi informalitet. Kemi shumë informalitet, sepse... Po si e masim informalitetin, këtë nuk po kuptoj enda. Nuk e di, kemi disa grafik në qofë se dhe regjia mund të ndimoj, qëfar ndodhë realisht? Në qofë se flasim për 1.6, 1.599.000 ishte shifra, që nuk janë të regjistruar, si që përmëndim e të drejtë edhe Zoti Vathi, atëheri, nga këta ti do heqës qëfar, ata që të kanë ardhur gjatë gushtit dhe që kanë qenë me qindra mira emigrant që kanë shtëpitë e tyre, u kanë mbyllur qesat, ose kanë gjyshin, babaj, nënën, edhe vinë, edhe rinë në shtëpitë e tyre. Ata s'mund t'i konsiderosh turist me zorë. Dhe në çdo muaj gusht, ata janë me shumicë. Edhe t'u kërkosh që në shtëpitë e tyre të regjistrohen si turist. Duhet të ndryshojnë në mënyrë si matet, apo jo? Sepse e kanë shtëpinë e tyre. Si matet në manualet ndërkombëtare, zoti Vathi? Për kaluar të të e para njërë turist quhet ai që largohet nga vendi i tij i rezidencës dhe shkon në një vend tjetër për më shumë se 24 orë. Dhe jo për të punuar, për të punësuar. Pra, mund të jetë edhe një shqiptar madje që jeton në Itali, nuk ka as pasaport italiane, por nëse vjen në Shqipëri, për të qëndruar një javë, dy javë, mund të ketë një dokument, por nuk e pasqyron në kufi, edhe ky do të quhet turist. Pra, turist është çdo person që hyn në kufi, por nga ana tjetër, duke qenë se jemi një vend ne që kemi
emigracion të vonshëm të shumë, ne duhet fillojmë edhe të bëjmë, të mbështetemi, jo thjesht për të analizuar shifra 8 milion, 10 milion, por të jemi më të sakt dhe më në kam në tokë. Shiko që ka ndodhur, në vim të asaj që patë me vestigur. Shiko, kishim 2021-shin që nuk të erdhen shumë emigrantët, sepse ishin kufizimet në sidomos të forta në vëndet ku janë, duke filluar nga Britania e Madhe, Gjermania, Italia dhe Greqia. 2022-shi erdhen, po jo aq sa dëshironin të vinin. 2023-shi që ishte krejtësisht i lirë, të erdhen. Dhe mund të bësh pa frikë 570.000, 580.000, nga ky 1.6 milion që thamë, i gushtit që na rezultojnë të paregjistruar që nuk i fusim dot në informalitet, sepse kanë shtëpitë tyre ata. Vin këtu, rrin, edhe mund të marrin edhe nojmik, ka ndodhur shumë. Se shumë që kanë marrë, sepse pare kanë sjellë dhe ata miqtë e tyre, gjerman, britanik, italian, grek, e me radhë. Dhe këta nuk mund t'i konsiderosh si evazion fiskal. Por ama, ki parasysh, ke dhe një 10.000 rulo. Qa janë rulot? Rulot janë që të vinë këtu, të flenë në rulo, dhe ti s'ke se si të konsiderosh prapë që të kanë bërë evazion të njësit akomoduse, sepse ruloja ishte vetë njësit akomoduse, që e morën ata me 4 rota edhe e këthejnë, edhe 20.000 të tjerë pra. Duke hequr këta, atëre të dalin zbuluar nuk janë pakë, me i kemi bërë në tabela tona 815.000 veta, vetëm për gushtin, 815.000 vizitor të huaj, që si pas besnikut me shumë të drejtë, nuk kanë ardhur për të punuar në gusht në Shqipëri. Nuk kanë ardhur as si murator, Niku, as si elektricist, as si saldator. Kanë ardhur, kanë dejtur për qefin e tyre, ku? Ministria e Turizmit thot 28.000 dhoma me qera të paregjistruara. Është shifra që kanë gjerë ata. Për mua është edhe më shumë, por e lëm aq, e lëm aq. 28.000 një dhëmë me qërat, jepet paktën për 2 ose 3... Pra, është një shifra që merët nga Booking dhe nga Airbnb, apo ku? Shifra që merë Ministria e Turizmit nuk e ka deklaruar burimin. Nuk ka deklaruar, gjë. Ka metodologi... Ka dhëmë një shifrë. Paktën nga mediat është marë kjo shifrë. Në base edhe mund të apërgjënjështroj Ministria, është qështje e saj. Për mua, mund të tjenë edhe më shumë 35.000, 36.000, për disa situasht të regjistruar i kemi shumë më pak. Sa janë total? Në total, në të gjithë vëndin, janë apo janë 8 ose 9.000 dhoma të regjistruar tani që flasim. Do t'jenë shumë më tepër me ligjin e ri, sepse e kanë interes që t'jenë të regjistruar. Regjistrimi duhet të saktësojnë për gjitha ta që në ndjekin. Nuk është taks. Nuk është se u regjistrove dhe do paguash një taks. I dhe të, nuk është se ka shumë siguri me... është porin brapa, por... Ty të bënë mirë, pëse... Kemi sigurin që u regjistrua dhe s'ka taksë në mrapa. Ekzekutivi e pasere i ka bërë të... 6% e ke, 6% e ke në qofë se konsiderojt njësi akomoduse si gjithë tjera. Edhe po të taksojnë... Pra në qofë se të konsiderojt, sikur është një motel, apo një hotel, edhe dhoma, unë do t'isha për një trajtim tjetër, por të shikojmë sepse edhe tek ajo e më pashmi që ju dhatë, Banka Botërore nuk është e kënaqur, edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, të mos bëjmë shumë, si thua, përjashtime fiskale apo edhe lehtësira fiskale, sepse deformojmë tregun. Çoçoli, po në qoftë se ndalemi tek ato që mund të taksohen ose duhet të regjistrohen, cila duhet të jenë pjesë e regjistrimit? Mund të jetë një dhomë që lëshon një person në një apartament? Kur e bën biznes, atë po diskutonim me Zotin Vathi për pare së që të të nërë. Qëfar parashikohet ose jo? Në rrasë se ti merë një mikun tëndë, e mban për 2 javë, e ka edhe Greqia, e ka edhe në shtetet më të zhvilluara, dhe edhe po ta deklarosh, ti nuk e ke për biznes, sepse ti e merë si mik, mbase edhe si ke marë asë qëran, sepse të kaftuar në Italit, të kaftuar në Gjermani, ti e fton këtu për 2 javë pushime. Kjo nuk konsiderohet. Ka raste, por nuk konsiderohet. Pjesa e atyre që e përdorin dhomën me qera, shtëpin, kompletan apartamentin, që mund të kenë 2 ose 3 dhoma, apo edhe vila të tëra, me këta aktivitet, ti përmënde edhe 2, si tu është ato sekseret virtual, ti quajmë këshu, me gjurën që nga kuptojnë qytetarë, që është Booking dhe Airbnb, atëre po, atëre ke biznes të pasër. Dhe duke qenë biznes, ti duhet të regjistrohesh diku. Dhe pastaj kuptojë të vjen haraci. Po haraci nuk duhet të jetë aji që është 20% për shumë për të vëshën, apo 15% për të ardhurën që ti realizon, fitimin që ti realizon. Duhet të stimulohet turizmi. Nuk e di besniku qarë mendimi ka, për këtë moment... Dalemi pak edhe të rajonin. Si e prashikon rajonin, ndërsa po më shkruan një ndjekës, po më thot që në Greqi është 13.5%.
Airbnb-a, mos gabojmë ose Booking. Si është rajoni? Në që kuptim 13.5. Taksimi. Taksimi. Shiko, vëndet të ndryshme mund të kenë taksime të ndryshme. Dhe nëse në Shqipëri u bë 6% dhe është konkurruse. Për hotelet, flasim gjithë. Për hotelet, për akomodimin, bëhet fjalë. Kjo pati të mirat e saj, se nëse ankohemi edhe qahemi për informalitetin e sotëm, mos harrojmë se para 6%, kur ishte 20%, informaliteti mund të ishte 80% informal. Pa diskutim, edhe më i lartë. Raportoj apo raportoj 10-20%. Dhe më bukur është se nëse kur u vendos 6% që të gjithë prisnin uljen e çmimeve, në fakt çmimet nuk u ulën, pasi ky 20% nuk merri dhe nuk jepej. Ishte fiktiv, po thuaj më zotëri, thuaj më zotëri dashur. Ishte informal. Ishte fiktiv. E raportonte 20% koeficientin e zënjes së dhomave, e kishte 60. Pra edhe në qoftë se do të rishikohet sipas Bankës Botërore të rishikohet 6%, që do jetë përsëri një gabim i madh, sepse sot për sot me këtë 6% kanë marrë shumë më shumë se është marrë më përpara ku ishte 20%. Dhe mirë kanë bërë, mirë kanë bërë që e kanë ulur, kanë ndihmuar turizmin e vendit të tyre. Turizmin, bravo i qoftë për këtë. Ndihmoi turizmin, por, pra të mos shikohet thjesht që ulën të ardhurat. Jo, të ardhurat janë rritur. Besnik, ti je, domethënë, prej një jete tashmë në biznesin e turizmit dhe ke shumë përboj. Ama të ulë nga 20% 6%, praktikisht një e treta, edhe më shumë se sa një e treta, dhe ti prap të deklarosh si hoteleri 60-65%, ku ne e dim që Koriku ishte përdoj se mbushur, Koriku ishte akoma dhe më i mirë se Gushti, edhe Gushti ishte shumë i mirë, sa po e thamë, 1.1 milion, mos e harrojmë, jo turist, vizitor të uaj, ta themi gjithë një këtë, sepse kanë shumë qef, qoftë dhe zotruar tona publike, turist, jo ore se si janë gjithë turist, ka shumë të drejtë zotria. Por ama, të ullë me një më shumë se sa një të tretën, dhe ti prap ke 60% qiri, ke 65% që ke deklaruar dhe në 2022, e po të lutem shumë të shi. Hotelet plot, motelet plot, vilat që ende janë jo të regjistrua si njësi akomoduse, plot, ke 7.3 milion, ke edhe tetorin si shtatorin, se po bën gati vapën e Gushtit në mesë ditës. Fatos, duhet të egzistoj ai regulli i Napoleonit që tha rritini rrogat dhe në fund kërru rritën, dhe këta janë hajdutet e vërtet, pastaj. Edhe ne duhet të gjykojmë që me 6% u bë mjaftueshëm nga qeveria. Tani qeveria është detyrë e qeverisë që të rrisë kontrollin të shikojë informalitetin, me tyra, informaliteti është i lartë. Pra, është e pakuptueshme, e habitshme madje që të pranohen shifra të tilla 60-65% kur se kemi edhe tabelat po janë, s'ka probleme edhe nëse nuk e nxjerrim. Po rishikim të informalitetit, po rishikimin e përqindjes 6% mund të ketë një tendencë rritje duke futur inflacionin. Jo, 6% që shmimet, 6% që duhet të qëndrojë sepse asu nuk do isha që të rritet. Por ka ndryshuar realiteti çfarë çoli? Ka ndryshuar realiteti, po të lutem shumë ki parasysh diçka. Turizmi nuk është gjatë gjithë vitit. Ende ai që jep me qera, se në qoftë që kishte dhe marrë. Shqyqy që kishte dhe qeshë shtatorit. Gjose është një sektor që përfiton shumë, më zësh është momenti, nuk po them të japi shumë se industrit, por të japi ndoshta diçka më shumë. Duhet japi diçka më shumë dhe kjo është arsye pse po ndryshohet ligji. Po ama ligji nuk ta ka ndryshuar 6%. Dhe ka bërë mirë që s'ka bërë propozimin. Shifra nuk është prekur. Pse? Sepse me 6% besniku e di shumë mirë. Të erdhën firmat e mëdha, po i themi këtu për se s'kemi ardhur për të bërë reklam për as, domethënë të erdhën emrat e hotelerisë nga 6% apo jo? Kush i solli? Me 6%. Kush i solli? Plotëm shumë. Ne Shqipëria u vendos në një pozicion më konkurues në rajon. Kush ta fishoi numrin e? Nëse ka kaq shumë të ardhura, nëse ka kaq shumë të ardhura, mos është duhet të ketë një kontribut më të madh shoqëri. Apo jo? Po, ky kontribut natyrshëm po them unë, këtu bëhet fjalë tek organet shtetërore të cilat duhet të jenë në nivel më të lartë. Kontroll. Shiko, e gjithë një shifër, në qovë se do kemi formalizim, do shanë në 20-50% të informalitetit, sa do jetë impakti? Me një herë, lokë me buxhetit shtetit rritet. Sa më jetë impakti, si pas te? Për mendimin tim, shkon 80-100 milion euro. Se të shkon aqë? Sepse po të bësh një llogari të thjeshtë, 6%
për një natë qëndrimi. 6% e le të themi 100 euro që ka qenë një çmim gati mesatar në Sarandë, në Vlorë, në hotelet me 3 dhe me 4 yje, gjatë korrikut të gushtit, po edhe qershorit, 100 euro i thon 6 euro, apo jo, 6%. Në rast se ti nuk do kisha këtë 306.000 për muaj, po do kishe 506.000, lutem shumë, sepse ne e dim evazionin, pra ke patur 506.000 net qëndrimi, ose turist që të kanë qëndruar nga 3 net, sepse ashtu është bërë mesatarja, po të shikosh me kujdes. Atëherë, çfarë i bie? I bie që kjo 6 euro nuk do shumëzohet më me 300.000, edhe të del 18 milion, po do shumëzohet me 500.000, dhe sa del? Del 30 milion. Pritë, lutem, 12 milion i more vetëm nga pjesa e evazionit të hotelerisë, të hoteleve dhe të moteleve. 12 milion, mos e haro, po 12 milion i more vetëm për një muaj. Po sa muaj ke që o e ushtron aktivitetin, ke të pak në 4 muaj, sepse u fut edhe gjysma e 2 e maj, të fut edhe gjysë fatori. Po shkoj, të lutem, po. Edhe me shifra më të ulta, nuk po them që 12 milion që të ta kesh do muaj. E ken korrik dhe në gusht, në të tjera e ke më pak. Ullet, po them sa humbim, po them sa humbim dhe sa do në rase do të vinë të dorë qeveria me kontrolet forta pjete, dhe do të nuk po të eliminonte. Asnjë nuk eliminonte. Një pyetje të fundit. Po pak nuk të këtë evazion. Një pyetje të fundit për të dy. Qose do kemi një formalizim, qose do kemi edhe 6% më shkoj 10%, po hamen sot gjithmonë. Të lutem ato mos ma prek, e kam plagat. Shqyr që jemi me 6%, do kemi, do kemi, të mbajmi aty nga 4-5 vjet. Ajo që ndoshta ju intereson dhe gjithë atyre që na shikojnë në këto momente, pra jo ata që kanë një biznes të vogël, por ata që janë dhe turist do marrin njerëz të tyre të afër me tjerë. Do kemi rritje çmimesh? Mund të kemi? Mund të kemi në atë që në rast se ti ke 2-3 oferta. Ne humbasim atë avantazhin që Shqipëria është e lirë. Shiko, e di se si është puna. Besniku e din, më shumë për gjithë Besniku. Çdo rritje do shtojë informalitetin. Pra nëse sot grumullohet, le të themi 10 milion, nëse do të rritet do grumullohet 6 milion, 7 milion, do nuk do raportohet. Mos harrojmë që pjesën më të madhe të raportimeve do ta bëjnë kompanitë e huaja, ato që janë kompani të mëdha, të cilët nuk operojnë në shkallë të lartë, nuk operojnë në shkallë të lartë, ndërsa bizneset familjare që përgjithsisht mbyllet cikli i llogaritarit, shitësit, sportelistit, këto janë bizneset. Sigurisht mos rritet 6%. 6% që mos ma prek, lutem shumë. Por ama, ke krau tjetër. Jo, unë jo, po. Dakor, ke krau tjetër, tani, të lutem shumë, ti ke shumë shtëpi, shqyrë që u bërë. Unë e kam të konkluzion, duke parë që qeveria po përpiqet të gjej kudo taksa për të marrë. Edhe sikur me 40 euro ta kanë dhënë, edhe sikur me 50 euro ta kanë dhënë natën, që kanë dhënë më shumë, po s'ka rëndësi. Një dhomë të thjeshtë me qira, tani ti ke një të ardhur të paktën 7-8 deri në 10.000 euro për 4 muajt që i ke patur aktive. Tani ti nga 10.000 euro ti japësh 0% shtetit. Nuk shko. Nuk shko. Thjesht edhe nga një shifër të nisemi. Edhe nga një shifër. Nëse është llogaritur rreth 700-800.000 që nuk janë... Të jesh i bindur, Besnik, që aty i ke, që janë... Nuk janë, nuk kanë raportuar. Dhe këto 300.000 kanë paguar. E kuptojmë tani se qoftë edhe të familjarët që të ardhurat do ishin shumë të mëdha nëse do të ishin edhe këto të 800.000 të raportuar. Po të raportoheshin këto 800.000 në për apartamente, natyrshëm që do ishte një taks, natyrshëm që do ketë një taks, por zgjidhjet mund të jepen jo 6% tek apartamentet, le të jetë 3%, le të jetë 2%. Jo, diçka simbolike. Edhe simbolike, siç e kanë analizuar për të regjistruar dhe për të qenë pjesë e strukturave dhe shifrave. 20 sekonda të fundit. Ti ke qenë në Budva. 3 net. E di çfarë bën ai pronari që ta jep me le të themi 80 euro atë vrapon me njëherë dhe i paguan bashkisë për 3 netet e tu. Dhe është rehat. Nuk ha gjobë. Sepse do të shikosh gjobat janë të majme dhe shumë mirë kanë bërë që i kanë bërë në çik të larta. Shiko, për ti futur njerëzit në rajon Maqedonia e Veriut dhe në formalizim. Dhe Malizi janë nga më formalet. Pak më informale është Greqia, madje që është në Bashkimin Evropian se sa këto dy. Ka dhe më shumë turistë, do shta.
Kanë më shumë turist, ka më shumë turizëm familjar, për të ndjehen më mirë, ta mirë besniku me formalitetin. Fillimisht do u dhëm një çik, ore nga ato 10.000 pse duhet i jap nga 500 euro shtetit, por ama do ndjehen shumë më mirë. Mirë. Do kenë të ardhur shumë më të ndanë në të ardhmen. Erdhëm në fund, shpresoj kemi dhënë shumë përgjigje në lidhje me pikpyetjet që mund të kenë patur të gjithë ata që na ndjekin. Zoti vallë, faleminderit, çoçoli, faleminderit që jeni në festën.